maximale edhe prej personaliteteve në votë shqiptarë, për një bilanc të arritjeve qoftë të dy votëve tonë, po edhe të projnë ratë parë që të shprehë vlerësimin tim personal edhe në përqirjet e vazhdueshme edhe në rrugën e gjatë që keni për para për konsolidimin e të Republikës ka një merit të një shenjë më të veçantë që do t'i kalonë në sukses. Faleminderit shumë, ndërruar zonë president,